Në ritmin e të përditshmes që na merr shumë pjesë nga jeta jonë, ka një moment të cilin do donin ta ndanim thjesht dhe vetëm me familjen, fundjavën. Si për të rikuperuar kohën e humbur gjatë javës, përpiqemi që të kënaqim të gjitha kërkesat tona e të fëmijëve. Ndaj qendra tregtare është vendi ideal për të kaluar fundjavat, të cilat bëhen më tërheqëse këtu në Concord Center. Jo vetëm për shumë lëshmërinë e produkteve që tregtohen, argëtimit për fëmijët, por edhe sepse për 3 fundjava rresht do të gjeni ulje në të gjitha dyqanet, nga 10 deri në 50%. Markat më të rëndësishme të elektroshpjakëve që ne kemi Hot Point, Ariston, Indesit, Bowman, Scholtes, Helica, çmimet arrin uljen nga 10 deri në 50%, ku klientët kanë mundësi të blejnë edhe artikuj me 0% interes me këste. Me transformimin e mënyrës së të parit televizion, në këndin e Tring do të gjeni ofertat për IPTV-n, risin që sjell platforma. Me këtë shërbim ju mund të kënaqni njëkohësisht dëshirat e të gjithë familjes. Tring IPTV ju lejon të ndiqni disa programe në të njëjtën kohë në ekrane të ndryshme. Regjistroni 4 shfaqje në një regjistrues të vetëm. Programoni regjistrimin e asaj çka doni të shihni dhe shumë opsione të tjera. Me ofertën e Tring madje përfitoni deri në 3 muaj dhurat filma. Në Concord, këto 3 fundjava do të gjeni gjithçka më lirë, që nga veshjet e deri tek pajisjet e ndryshme për veten dhe shtëpinë. Në linjën e Unigross ka një shumë lëshmëri zgjedhjesh, mes 5000 artikujve të firmave më të njohura italiane. Në këtë fillim sezoni vjesh dimër, ne kemi marrë dhe furnizimin e ri, si për shembull Jorgan, Batanie, të cilët janë të markave të ndryshme, veçanërisht të Cotonnerie della Louisiana, të cilat janë vërtet shumë të pëlqyera dhe shumë të tërhequra. Dhe për këto artikuj ne kemi ofruar skonto të veçantë. Brenda një qendre me 100 njësi tregtare, jo vetëm kurseni kohën, por tashmë edhe shpenzimet tuaja me ofertat që përgjysmojnë çmimet e produkteve.